Universiteti francez Epitech ka prezentuar sot para të rinjve kosovar programin e tij të studimeve që është hapur në Tiranë si deg e këtij universiteti në Ballkan. Epitech është një fakultet 5 vjeçar për teknologji dhe inovacion, ku studentët për 3 vite do të studiojnë në Tiranë, një vit në ndonjë vend tjetër të botës dhe vitin e 5 të gjithë studentët do t'i përfundojnë në Paris. Diploma e studimit do të jetë franceze. Në prezantimin e programit të këtij universiteti ishte edhe ambasadori francez në Kosovë Didier Chabert, I cili tha se ky institucion I arsimit të lartë ka zgjeruar veprimtarinë e tij në të gjithë botën e në veçantë në Evropë dhe se diplomat e tij janë të njohura në shtetin francez. Ndërsa drejtori I degës I Epitech për Ballkanin Armen Tahiraj mes tjerash tha se studentët që përfundojnë këtë universitet kanë të garantuar punësimin.